Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Në këtë qytet shqiptar ka gjendje alarmi, në ditë mbi 100 fëmijë shkojnë në spital. Virozat e stinës kanë dyfishuar numrin e vizitave në pediatrinë e spitalit të Fierit, ku simptomat kryesore janë temperatura e lartë dhe të vjellat. Mjekët rekomandojnë për prindrit që të shmangin qëndrimet e gjata të fëmijëve të tyre në diell, ndërsa për çdo problem duhet të paraqiten shpejt. Mjekët e spitalit të Fierit vënë në dukje se në këtë periudhë është dyfishuar numri i vizitave në urgjencën e pediatrisë, ndërsa rekomandojnë shmangin e fëmijëve nga rrezet e forta të diellit. Ndërsa prindet e fëmijëve shprehen se simptomat kryesore janë temperatura lartë dhe të vjellat, mjekja pediatre Anila Mukaj u kërkon prindërve të mbajnë fëmijët nën kontroll e në raste të dyshimta të paraqiten më njëherë në urgjencë. Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.